Kur ka tema diçka për të keq, dijeni që s'përmenet misiote. Nuk ka të bëj fora. Jo, shenjat ma thashe CMG janë shenja e binjakëve, që në ditën ndër të parat. Është mbreti i thashe themeve, për arsye që i interesojnë shumë sendet. Edhe pse nuk e di, nga përvoja ime, kështu në shoqëri që kam binjak, bile kam një shoqe këgja kështu të mirë, shoqe të ngushtë, është binjak, nuk është që kom dëgju, po ndoshta ndryshon të këto nënshajat. Për që ata ndryshon të nënshajat, mandej ajo mundet me pas në renditje pak ma të mirë. Se mas ne më thot, qyshe ke leju me thonë. Po ajo dhe ka mujt me të ka qitë na i perdë, kështu dhe vish nuk është dhe manipulus shumë të mbaj. Edhe manipulus, a? Jo, ata bojnë shumë thashe theme, kur marrin na informate, diçka kanë qef më shku me i tregu dikujt, se i doken shumë interesant sendet. Nuk e bën këta për të ketë, pse po do marrë me folë për ty, po ka qef gjatë këtij ditës që ka pa më punë, ka qef më shku me diskutu me dikënd. Që ka bo kështu, ai ka bo kështu, qa po thu, pse ka bo. Fillon edhe mi a bo një farloj analize, pse ka vepru ky person kështu, qa mundet mu fshi pas ti, qa ka mujt me ndodh aty në fëmiri që pas ka ndodh kjo. Binjakt bojnë kësilloj thashe theme, se i intereson ti për shumë andej pse një njeri ka vepru dhe ka folë qështu. Mandej kemi shenjen tjetër që është merret shumë me thashe theme, është shenja e peshores. Peshorët merren shumë me thashe theme për arsye që kanë qef dyqysh me hinë shoqni me njerëz, me diskutu me njerëz, edhe mandej fillojnë me bo thashe theme për njerëz tjerë, që për shembull e sheh që ty s'po të pëlqej ka çaj personi, fillojnë me ty me bo thashe theme për çat person që ty me fillu me të pëlqy. A nuk e din që njerëzit po, a nuk e din që nështë ai fillon me menu, haj se kjo folë edhe për mu. Ama e ka që të ndit, mandej mundet me najt me një person tjetër, edhe mund të bërë thashe theme për ty, veç me i pëlqy ati personit. Mandej tjetër në shenjë që shumë thashe theme gjie, kena dhe shenjën e Luanit. Më falni të gjithë Luanët, po...